Si ju duhet dita e parë e kopshtit? Shumë mirë, çdo gjë duket shumë bukur si hera e parë për djalin tim, duket çdo gjë shumë bukur. Për çfarë zgjodhët pikërisht kopshtin e Polit? Na kanë thënë që është për familjen, tani kishim që shpresojmë të shkojmë mirë me djalin. Kemi shumë fjalë mira kolegjit. Është hera e parë? Hera e parë që si u bani. Kemi më shumë emocion. Djali si e përjetoj? Shumë mirë, duke që bëlloz është mirë, ajo shumë aktiv si mu, që do rri shumë mirë sot. Ambientet si ju duke? Shumë mirë, së të gjithë. Kurset? Shumë mirë. Stafi? Shumë mirë, se duke shumë e dashë. Duke qenë një shkollëgjist që ka ndjekur fillorën e gjimnazit të këtij kolegji, kam vendosur sërish që edhe djalin tim ta sjell sërish në këtë shkollë, pasi kam ngelur shumë i kënaqur për dijet dhe edukimin që na kanë dhënë ato në këtë shkollë. Kushtet si u duken kushtet? Kushtet janë fantastike, janë kushte që nuk krahasohet me asnjë institucion tjetër në Shqipëri.
kujdur për të gjithë fëmijët të cilët janë drejtuar ambienteve tona. Aktualisht grupet janë nga tre paralele, të cilët janë të ndarë sipas rrugë moshave, duke filluar me grupin më të vogël 3 vjeçar, grupi 2-4 dhe parashkollori 5-6 vjeçar. Krahasiti të librave, i cili është për çdo fëmijë që pajiset, ne i pasurojmë programin tonë mësimor dhe me orët të cilat zhvillohen në gjuhën angleze, kërcim dhe muzikë. Kushtet bashkohore që lejojnë fëmijëve. Standardi i lartë i mësimdhënies duke përfshirë edhe teknologjinë dhe transparenca me të cilën e punojnë me prindrit bëjnë që gjithnjë më tepër të shtojnë kërkesat për regjistrim drejt kolegjit turk Ozar. Prindërit na kanë besuar më të shtrenjtën e tyre dhe ne për këtë të gjithë vogëlushëve i urojmë një vit të mbarë dhe suksese në rrugën e gjatë të dijes.